Përshëndetje të nderuar miq të televizionit Opinion. Po takohemi këtu në emisionin Personazh. Unë këtë javë mysafir do ta kem drejtorin e administratës së Kuvendit Komunal të Prizrenit, zotrin Ilir Baldedaj. Zotri Baldedaj, mirëserdhët. Mirësevgjet dhe faleminderit për ftesën dhe përshëndetje për të gjithë teleshikuesit e televizionit Opinion. Zotri Baldedaj, për të gjithë shikuesit e emisionit tonë, na bëni një përmbledhje të shkurtër të biografisë suaj. Po, unë si që dinë edhe opinioni dhe ju jam Ilir Baldedaj, i lindur në fshatin Dedaj, komunës Prizrenit të regionit Hasit. Shkollën fillore e kam të përfunduar në Vendlindje, të mesmen mjekësie përgjithshme në Prizren, pastaj kam vazhduar studimet në Universitetin e Prishtinës, shkencat politike dhe administratë publike, dhe njëkohësisht pastaj kam përfunduar masterin, marrëdhënie ndërkombëtare dhe diplomaci. Gjatë kohës së veprimtarisë dhe jetës njeriu është sfiduar me shumë sfida të ndryshme. Kam pas nderin dhe kënaqësinë të punoj si asistenti profesorit nderuar Safet Gërxhaliu, që tani është kryetari i Odës Ekonomike në Kolegjin Foma këtu në Prizren. Dhe të thënë drejtën, pas asaj tani jam drejtori i administratës së komunës në Prizrenit që një vit e disa muaj. Si nisi karriera juaj profesionale? Po natyrisht si çdo i ri dhe si çdo fëmijë i cili ka ambicitë e veta në jetë dhe unë tham drejtën e kam pas pasion dhe si fëmijë kur kam qenë në politikën dhe gjithë kolegët e mi e dinë që në shkollën e mesme kur kam shkuar çdo ditë kam blerë gazetë për ta lexuar politikën dhe ngjarjet të cilat kanë ndodhur në atë kohë sepse unë kur kam qenë në Xhënës kemi qenë në okupim. Në vitin e dytë, pastaj luftat e gjitha këto dhe besoni që se cili edhe po ju t'ishtë në atë kohë dhe ta kishtë vepruar njëtën sa gjë pra atë punë dhe unë vazhdimisht jam munduar t'jem pjesë e politikës në nivelin edhe ku kam lindër edhe në qytetin tim Prizrenit dhe me angazhimin tim politik jam deri këtu ku kam rri, por natyrisht që gjatë rrjedhëve politike dhe gjatë gjithë jetës njeriu ka ngecje, ka ngritje, ka zbritje, por këto janë pjesë përbërëse të jetës dhe besoj që secili i ri i të kalon me vullnetin e mirë për të ndërtuar edhe një karrierë profesionale, edhe për t'ju shërbyer njerëzve me aq sa ka mundësi, sepse njeriu gjithmonë duhet të jetë ai që ka lindë dhe ai që është në jetën e përditshme dhe të mos jetë tani sepse unë edhe në këtë pozitë tam drejtën më shumë e marrë si përgjegjësi, se sa si privilegj. Sepse qenur i drejtori një komunës dytë nivel Kosovës i administratës, për mua është më shumë privilegj se sa përgjegjësi, sepse realisht ne jemi shërbëtor të qytetarëve të komunës Prizrenit, sepse me taksa tyre edhe ne paguemi për punën që e bëjmë, dhe gjithaj ai punëtor, gjithaj staf që është i ngarkuar aty, vërtet nuk e ka lehtë për t'i përballuar, por ne u mundohem që qytetari të jep versionin më të mirë për ne, sepse ne nuk mund të flasim shumë për punët e arritura tona, por më së miri e dinë opinioni publik dhe ai është për ta vlerësuar. Zotri Baldeda, ju tregua që keni punuar edhe në universitet. Na rrëfeni pak për përvojën tuaj aty. Tham drejtën, unë në moshën 23-4 vjeçare kam pas fatin të jem asistent dhe vërtet isha kam qenë vetë student dhe që është emocionale se si të dilesh para studentëve. Dhe vërtet kam ndjerë kënaqësinë më të madhe që më ka dhënë rasti të jem pranë atyre, sepse aty kur jenë mesin e studentëve, jenë mesin e të cilët luftojnë për të ditur. Dhe unë njëkohësisht kam mësuar shumë gjëra edhe nga studentët edhe nga profesorët e mi nderuar dhe nga gjithë kolegët, sepse vërtet kemi qenë kolegë, dhe pse në cilësinë asistentin, po bashkëpunimi ka qenë sikur të ishim me një bankë të ulur shkollore dhe në atë kuptim unë gjithmonë kam thonë asnjë student nuk kam dëshirë as unë dhe as profesori Safet të harxojmë nga provimi, se secili fatkeqësisht e harxojmë vetvetën. Edhe unë kam qenë student në kohë kur s'kam mësu, s'kam mujt të mërzojmë profesori, po e kam mërzu vetvetën. Dhe këtu gjithmonë edhe ata kur kanë arritur për provimin janë munduar të jenë pranë tyre, t'ju them se edhe unë kom qenë student, sikur ju, këto janë pjesë të jetës cilët kalojnë, sepse nuk është, për mu nuk ka kuptim nëse një student e krynë fakultetet dhe nuk e dinë qka është me ropi provimit, sepse e ka dhe kënaqësinë vete, pastaj edhe ramja nga provimi, nuk dhe thotë që është gjithmonë revolt dhe mos shaj e pa kënaqësisë me vetë vetën, janë fazat cilët kalojnë njëtë,
Edhe, jo vetëm në universitet, po edhe në gjitha rrugtimet një jetë që njeriu asnjëherë nuk mund të arrijë ata që synon. Po të paktën përpjekjet mos dalin kurrë. Zotri Baldedaj, sa pasion e kishi politikën kur u kyçët në të, dhe pse ju treguat se si fëmijë keni shkuar, keni bler gazetas për me qenë rrjedha të politikës. Na flisni pak më shumë për pasionin tuaj ndaj politikës. Në vërtet e thash që nga fëmijëria kam qenë edhe njëkohësisht edhe sot në familje e kam një problem shumë të madh se vazhdimisht dëgjoj lajmet dhe gjitha gjërat tjera dhe ata detyruar me dalë në dhomë tjetër me shku, sepse na, ndoshta dhe jemi bo monotone në familje, se vazhdimisht me politikë të morë, po pasioni si çdo i ri, që ka dikush e ka për futbolin, dikush për muzikën, dikush e ka për kulturën, unë e kam pas politikën, dhe ky që ime në politikë ka qenë në vitin 2007, në lidhen demokratike të Dardanis, pas ndarjes nga lidhe demokratike e Kosovës, dhe prej ati momentin kam qenë antari kryesisë Degës, së LDD-s në Prizren, një ku kam bartur edhe përgjithsin si zadhën si Degës në komunën në Prizrenit i LDD-s, dhe pastaj në sfundi lidhe demokratike Dardanis është shkri Dega në Prizren në Aleancë për Ardhmërinë në Kosovës, dhe një kusisht se jam antari kryesisë Degës së Aleancë për Ardhmërinë në Kosovës, për të mirë, për t'ju shërbyer vazhdimisht votuesve të mi, për krasve dhe simpatizantëve të mi, por njëkohësisht për t'i shërbyer dhe gjithë qytetarëve. Edhe ata të cilët politikisht nuk janë me mua, unë jam në shërbim të dyre, sepse detyra dhe pozita në cilën jam me obligon që t'i shërbej. Sepse bindjet politike për mua janë bindjet të se cili njeri i ka bindjet e veta. Ty të pijet ekspresoja, mu makijata, dikuj tjetër qaj dhe këto, për mua janë krejt relative dhe besoj që ne si shoqëri e Kosovës e kemi të i kalu atë sfidën e të menduarit sepse ajo është në këtë subjekt politik nuk banë dhe se cili njëri i ka vlerat, spori njërzore, pasaj qështë e tjera, e curi tjera mund vazhdojmë sepse ndoshta edhe po tishin të gjithë njët edhe bota nuk do të kishtë e kuptim. Po të mos ndryshonim shumë në aspektet edhe të politikës, edhe të kulturës, edhe të gjumës, edhe traditës, edhe të muzikës, edhe të sportit, dhe besoj që... S'kishte me qenë interesant. Absolut, jo, sepse nuk kishëm për shkat kishëm marru në këtë emision dhe të kishëm bisedu kur ti kishë ditë se unë përmendoj njështë që kur ti, dhe ti përmendoj njështë që kur dhe nuk kemi pas asë një nevoj, për shumë ta realizojmë këtë emision në ndërru. Dhe besoj që se cili e për e do të apërjeton në gjarët në rrugtimin e ti të jetës, pastaj mas politikës natyrisht që kemi edhe obligime familjare, i kemi gjitha tjerat, por monotoni në familje kemi sjellë. Treguat që keni qenë simpatizanti LDD-s partisë në fillim, kuptohet, na tregoni pak se si ka menaxhuar, do të thotë, ajo kohë, si e keni menaxhuar, jo, keni qenë thate dhe kryetar aty. Kam qenë antari komisionit për informim, antari kryesisë së Degës së LDD-s, dhe që nga themelimi i LDD-s deri në vitin zgjedhjet e fundit ne kemi qenë opozitë e pushtetit lokal. Keni pasur ndonjë aktivitet natyrisht, natyrisht që në çdo subjekt politik ka dhe angazhimet e veta, ka dhe lodhjet, ka dhe kënaqësi. Se qenurit në subjekt politik është më shumë, e thash edhe më herët, është përgjegjësi sesa privilegj, sepse natyrisht gjithmonë njerëzit shikojnë nga ti që do t'ju kthesh dinitetin për një të ardhmë më të mirë, lokacionit, vendit dhe mesit ku jeton. Por fatkesisht që nga njëherë krejt diçka tjetër më ndon dhe krejt diçka tjetër të imponohet sepse mendimi yt nuk do thotë që është mendimi shumicës dhe në demokraci ekziston parimi 51% nëse kanë votu apo kanë ndryshuar këtë çështje, ne jemi të obliguar ta zbatojmë dhe të bindemi. Dhe për atë është demokracia. Por në lidhën demokratike të Dardanis ka pas një strukturë të mirë, që unë të gjithë i falenderoj për bashkëpunimin, të cilët i kam pas me ta, edhe pse ndoshta dikush sot nuk është me mua, unë e falenderoj për gjithçka që ka bërë për lidhën demokratike të Dardanis, edhe për gjitha subjektet e tjera të cilët tregojnë interes për qytetarët, për t'u shërbyer qytetarët më shumë ti sesa interesat e tyre partijake apo individuale. Në qeverisin e fundit komunale, subjekti juaj është në koalicion me PDK-n.
Çka mund të na flisni rreth këtij koalicioni? Po, jem në koalicion me Partinë Demokratike të Kosovës, me Partitë e Minoriteteve dhe ne si Alliancë Degan Prizren e kemi 3 drejtori në kryetarin e komunës dhe 3 asamblesë në asamblenë komunale, me të cilët kemi një bashkëpunim të mirë me partnerët e qeverisës dhe mendojmë që përbojmë punë të mirë në shërbim të qytetarëve dhe jo në shërbim të interesave tona personale, sepse asni, thamë drejten, asni element tjetër nuk e kom pas për të ashtë arsyeshme që nuk do t'i shërbim qytetarëve, nuk do të rija aty. Sepse thamë drejten edhe në shumë ma mirë e kom di vetën kër kom qenë në universitet. Se sa sot kër je në atë politik, nuk është në politik, por në pozitën e drejtore se vërtet, shumë herë ka reagime të ndryshme të qytetarëve të cilët unë i arsytoj. Por nga një herë edhe ne, ndoshta si popull, jemi që nuk presim shumë. Por çdo gjë, mendojmë, ta kthejmë, ta kryejmë aty për aty. Dhe revolta ekziston te secili njeri se Machiavelli e thotë një thënie, qëllimi arsyton mjetin, pavarësisht formës dhe mënyrës. Dhe ne, si duket, pelipëm me arsytu që atë mjetin cilën ta e kërkojmë dhe të arrim cokun, ku ndoshta nga një herë është problem për të arritur, sepse njeriu për të ditë se ku do të shkon, së pari duhet të ditë se ku është. Dhe jo të synoj të shkon dikon tjetër, ku së pari nuk e di se nga do nisë, dhe ku është dhe ka do të shkon. Gjatë kësaj periude, ju është dhe një përgjësi mjaft e madhe, do të thotë si drejtoria administratës. Si po e menaxhoni atë drejtori? Unë që në fillim e thash për mua më shumë është përgjësi se sa privilegj. Po mundohem me gjitha dikasteret e komunës dhe drejtorisë administratës, e cila është kogja shumë e madhe, sepse është komuna e dytë nivel të Kosovës dhe paramendoni kur ti ki në ditë mbi 1200 qytetarë të cilët kërkojnë një ekstrat lindjes, të cilët kërkojnë një certifikat, të cilët kërkojnë një akt vdekje, të cilët kërkojnë një honorizim. Gjitha këto procedura jemi mundu edhe në format ndryshme të jemi sa ma ofër tyre. I kemi zyre të gjendës civilit të cilat janë në teren të shpëndarë në përfshatat e komunës Prizrenit, kemi qenë një zyre të rejnë të SUZ dhe kemi informuar e kemi bo një sop verë për aplikimin online të gjitha këtyre dokumentacioneve që qytetari t'i ofrojmë sa ma shpejt. Natyrisht që gjdo ofrim i mundësive, kostoja është baje lartë se sa në komunë, por një kësishë duke ikur edhe të lovis në sportelet komunës dhe duke menduar se shumisa qytetarëve të cilët punojnë janë në orarë të njëjtë me ne dhe nuk kanë mundësi të vinë komunë, që ata përmes shtëpis aty ku janë mund të hynë në websajtin komunës dhe të aplikojnë online dhe brenda 24 orësh posta Telekomi Kosovës ja u dërgon me zor dokumentet e kërkuar. Për çdo sqarim e kanë numrin kontaktues dhe email adresën të cilën i thot gjithçka është në rregull. Ne kemi pritur që po besojmë që tash është fundi hyrja në sistem. E gjithë qytetarët të komunës Prizrenit dhe pas hyrjes në sistem mundësia është shumë më e lehtë edhe për aplikim online, edhe për gjitha zyret e gjendjes civile. Nëse je hyrë në sistem në nivel Kosovës, të gjithë dokumentacioni ki drejt ta nxjerrësh, pavarësisht a i thon në Prishtinë, Mitrovicë, Gjilanë, Ferizaj. Më rëndësi që është e para që ti ta kryesh procesin e verifikimit në vendin ku ke lindur, sepse njeriu njëherë lind dhe njëherë vdes. Nuk mund të ndryshoj vendbanime të tjera gjaton jetën të ndryshojnë Prizreni, Prishtina, po më rëndësi është faza e parë kalimi i aplikimit për të regjistruar në sistem. Në çfarë gjendje keni gjetur atë drejtori dhe çfarë mendoni të ndryshoni në të? Ne e kemi gjetur një gjendje të mirë, ka qenë një donacion i USAID-it në kohën e ish drejtorit administratës dhe është një organizim i mirë i punës. Ne jemi munduar tani po flasim në kohën pas një vit që të udhëheqës drejtorisë nga unë dhe për gjitha këto procedura e kemi lehtësu mënyrën e të ofrimit të dokumentacioneve. Kemi qenë për shembull ke ardhur në komunë, ke pritur rand për ta bërë një kërkesë, ke pritur rand për ta bërë një pagesë dhe prapë ke shku ke pritur rand për ta bërë një dokument. Tani ke kërkesë pagesë aty dhe kalon te dokumentacioni. Jemi në fazën e fundit të sistemit të butonave, i cili secili sportel do ta ketë butonin e vet
dhe në monitorin e vendosur në hol të administratës do të shënën emrin mbi emrin dhe numrin në të cilin ju do të shkoni ta kryeni atë shërbim të cilin i ke kërkuar. Kjo do të vlen për të gjitha. Tani jemi në fazën edhe me marrëveshjen me Post Telekomin e Kosovës, që deri me tani të gjitha tatimet në pronë, të gjitha lejet urbanizmit, të gjitha të katastrit, të gjitha këto, sepse ligji e thot nuk guxon më shumë se 10 euro të bëhet pagesa në komunë. Dhe për ato është detyruar qytetari të merr faturën, të shkon një ndër bankat të cilat janë afër komunës dhe të bëj pagesën dhe përsëri të kthehet. Tani do të japin sportelet e Post Telekomit Kosovës dhe aty pa dalë nga komuna do t'i bën pagesën dhe do t'i kryjë të gjitha shërbimet e nevojshme. Nikosisht kemi hapur edhe një zyre për hidroregionin, e cila do të thotë qytetarët që vijnë në komunë të bëj pagesën edhe ujit, sepse ju kemi ofruar, nuk është përgjegjësia jone, por ju kemi ofruar qytetarët që të vijnë në komunë dhe të gjitha obligimet që i takojnë të komunës t'i përfundon dhe të mos shëtitet poshtë lart. Dhe që nga 1 janari e vetmja komunë në nivel të Kosovës duke falendëruar drejtorin e shërbimeve publike kanë kaluar menaxhimin e betoninave në komunë dhe atë projekt jemi duke e zbatuar me pikëmëri të fal mbështetjes të japonezëve, qeverisë japoneze dhe edhe njëkohësisht do të mundohem që edhe ato palë të cilat nga njëherë vinë dhe do të paguaj për një vit dhe nuk e kemi mundësin tani do të kemi mundësin të paguaj në post. Me që jemi në stinjën e verës dhe prej si mardhin e bashkadetareve tanë për pushimet verore e kuptohet, cila është strategia që komuna e Prizrenit t'i pres ato me kërkesat dhe shqetësimet të shumta që i kanë? Një ndër strategjit që unë në vitin e kaluar e kom apliku kështë në aplikimi online, sepse mërgjëmtarët janë çështje shumë e shtrajnë dhe kontributi tyre është i pa zavendësueshëm në aspektin e Kosovës, unë jam munduar që t'i jem pranë. Në vitin e kaluar kanë ndarë dy sportele, të cilët tërë ditën janë marrë vetëm me diasporën. Dhe nikosisht vitin e kaluar kam hapë një zyrë për diasporën, për të parë se sa është numri i diasporës, komunës prezent që jetojnë në vendet e ndryshme, sa është ekonomia familjare e tyre dhe si është mundësia që ta atë kontribut që kanë fituar në shtetet tjera të vinë dhe të investojnë në Kosovë, në bashkëpunim me detyrimin e turizmit, ne do të mundohemi ta dim saktë sa qytetarët komunës prezent jetojnë në diasporë, cila është ekonomia e tyre familjare dhe cili është mundësia që ata një ditë kthehen në vendin e tyre të shtrajnë dhe ta shohim mundësin për të krijuar biznes dhe për ta ulur numrin e papunësisë. Ja tani do të ndalemi që të shkojmë në një blok të shkurtër në marketing. Të dashur miq, ne do të shkojmë në një blok të shkurtër të marketingut dhe kthehemi vetëm pas pak. Ka përfitoni nga legalizimi. Ndërtimi juaj bëhet i ligjshëm dhe i sigurt për banim. Kaloni hapin e parë të regjistrimit të ndërtimit tuaj në kadastr. Ndërtimi juaj mund të shërbejë si hipotekë për marrjen e kredisë në bankë. Komuna juaj do të planifikojë dhe ofrojë shërbime të nevojshme përkatëse. Siguroheni se ndërtimi juaj nuk do të rënohet. Të ndëruar Prizrenas, kryeni obligimet qytetare duke paguar tatimin e pronë. Nëse doni rregullimin e rrugëve, të kanalizimit apo mjedisit, atëherë sa më parë paguani tatimin e pronë. Duke kryer obligimet qytetare, ju edhe detyroni komunën që të kryejë obligimet ndaj komunitetit. Tatimi në pronë është i rëndësishëm dhe për stimulimin e qytetarëve që investimet e tyre t'i kthejnë në investime profitabile. Të hyrat e mbledhura nga ky lloj tatimi mbeten tërësisht në komunë për përmirësimin e infrastrukturës para tona në komunën tonë. Të dashur shikues, pas bloku të parë të marketingut, ne u rikthyem për të vazhduar bisedën me të ftuarin që e kemi për sonte, zotrin Ilir Baldedaj. Zotri Baldedaj, me çfarë orari do të punojnë digasteret përkatëse, ato ditë sa bashkëdhëtarët tanë do të gjenden këtu në Kosovë? Ne edhe vitin e kaluar nuk kemi zgjatur orar, sepse ju kemi shërbyer në mënyrë më të mirë të mundshme, varësisht për situatës, sepse ligji për shërbim civil
nuk kam drejt unë t'ja zoti urorin punëtorëve të mi, të cilët pastaj nuk mund t'i paguaj për mundin që e kanë bërë. Në shumicën e komunave, vitin e kaluar është bërë zgjati urorit, por pastaj është detyru Ministria për shëndetit lokal të ndërhy, dhe t'ju të regoj që s'kine drejt zgjatin urorit, sepse menaxhimi i sistemit bën, nga Ministria brendshme për gjitha dokumentacionet e kërkuara aty. Dhe këtu ka qenë problemi, unë nuk e kam bërë vitin e kaluar, as zgjati urorit, as gjë, dhe besoj që nuk kam met asnjë qytetar i komunës Prizrenit që ka orë nga diaspora në njën më shpejt, cili nuk është pajis me dokumentën e kërkuar. A ka kapacitet e drejtoria administratës që t'i përgjigjet kërkesave të mërgatës son? Të tham drejtën, ne vitin kaluar, po ky staf dhe njëti staf dhe njëti digaster i ka përballuar njën më të mirë të mundshme, sepse këtu e në fjallë cilat i kanë thonë qytetarë që kanë arën nga mërgata dhe nuk ka pasur asnjë ditë të cilët ka kriju më shumë se 5 persona në sportele të komunës Prizrenit, sepse unë për çdo ditë jam në sportele, jam në mëngjes, në drekë dhe para përfundimit të orarit dhe vazhdimisht jam me qytetarë për t'i parë se ku kanë ngjesë. Dhe se cilët qytetarë të cilët nuk ka mund të kryjnë ndonjë shërbim, ka pasur ndonjë pakqartësi, kanë arën në zyrën time dhe bashkë me ta kam shku të zyrtarët të gjendën civile dhe për çdo problem kemi qenë afër për t'ja zgjidhur sepse vërtet mërgata meriton më shumë se ndoshta që mund të bëjmë për ta. Me që diaspora është njëra ndër burimet kryesore të mbijetesës e ekonomisë familjare, a ka drejtoria administratës do një shifër se sa është numri i mërgjimtarëve do të thotë nga Prizreni? Unë e thash pak më herët kemi hapë një zyrë, regjistrimin, sepse nuk kemi numër sakt, sepse ne e dim njërën e se si që kanë shku mërgjimtarët nga Kosova, e dim formën se si janë duke atje, dhe shumica ndoshta në njërë të zezë shkojnë dhe vinë dhe nuk gudzojnë, ndoshta të lajmëron të bërë regjistrimin në Kosovë, sepse ata shtetë, se cilë shtetë e ka regullimin e brendshëm vetë dhe ne nuk e kemë drejtën ndërhyrjes. Ne po mundohem dhere me tani kanë qenë afër 2400, qytetarë të cilët i kemi regjistru në komunë dhe po shpresojmë që ky, sepse ka qenë fundi gati i sezonit kur kemi fillu vitin e kaluar, dhe po shpresojmë që këtë vit do të jetë numri më i madh dhe në gjitha zyrat e gjendjes civile do ta ketë atë mundësi për të marrë formularët dhe besoj që edhe me kryetarët e fshatra, bashkive lokale do ta gjejmë një modalitet për të regjistruar, sepse ndoshta ne e kemi pak edhe problem një në regjistrimi, se për shumica mendojnë se ndoshta për taksa, ndoshta për tatime, do të na regjistrojnë ndoshta për këta, dhe nuk e kemë alo atë vedisimin, sepse duhet të regjistrojnë për ta ditur komuna prezidentin numën e sakt, sa qytetarë, sa cila është përkatësia, cila ekonomia tjera familjore, numri të cilat kanë lindë atje, dhe ne duhet të regjistrojnë në Kosovë, sepse ata kanë drejtën e shtetësisë në Kosovë dhe këtu e në format, cilat ne përmëndohem t'jo skjarojmë se cilë e qytetarë dhe që arë në fund të bindet që është drejt e ti dhe obligim i institucionit për të regjistrua. Cilat kanë qenë kërkesat e përsëritura të tyre, sa ka arritur komuna të realizoj ato, pasi djetë se vetë kreu i komunës, do të thotë është takuar gjdo vit me mërgatën Prizrenase? Po, ajo është data simbolike që kryetari i komunës e organizon një mikpritje që e bërë për mërgatën e cilat vinë për pushime dhe ne për çdo kërkesë, për çdo shërbim që ata kanë ardhur në komunë, qoftë mirë direkte, qoftë mirë indirekte nga përfaqësues të lagjeve, kryetarët e fshatra, jemi munduar se ata brenda kryesore kanë pas infrastrukturën, ujin dhe rrymën. Ndërsa ndaj kërkesë nuk kanë pas tjetër të cilat ne nuk unë si drejtori jam me përgjegjësinë më të madhe, tham që një vit nuk di një kërkesë e një qytetari diasporës i cili ka ardhur dhe ka kërkuar në komunë dhe nuk i është kry. Këtu është problemi sepse mund të flasësh lehtë për diasporën pa hyrë gjenezë diasporës. Mund të flasësh pse s'ka komuna, mund të akuzosh tonë ditën, por duhet të mbinë një njeri i cili thotë si se kemi regjistru mërgatën, hajde të mbinë se si regjistrohet mërgata, cilat janë format për të arritur qëllimin, sepse mund të thash se cili gjendja ekonomike në Kosovë ndoshta e ka kriju atë frikë të qytetarës, se ndoshta e ngarkime me taksa, me gjëra ndryshme, dhe unë besoj që me kalimin e kohës edhe qytetarët, edhe ne si institucione, natyrisht që nuk ka
mundësi njëre u tjetë prefekt në punën e vetë, tjetë. Por, unë gjithë ditë mësoj edhe prej gabimeve të mija, sepse është shumë normali, është shumë logjike që njëre u mësojnë prej gabimeve të veta, sepse prej gabimit, nëse përsëritet gabim, atëherë mund dalim naiv. Dhe edhe qytetarët kanë drejt me sugjeru mënyrën më të mirë të mundshme se si të arrijmë bashkëqeverisje, sepse për atë edhe quhet bashkëqeverisje edhe me qytetarin, do të thënë me secilin problem që ata kanë, nëse nuk vinë me diskutu me ne ose nuk na thrasin neve të shkojmë aty, nuk i me ditë se çka. Po e lidhim për shembull edhe pse shkollën e mesme kanë të mjekësisë, ndoshta më takon pak të flas. Nëse nuk i shku asnjëherë deri te mjeku, si ka me ditë mjeku çfarë ti ke në trupin tënd? Dhe për atë në mjekësi quhet anamneza, do të thonë burimi apo burimi i infeksionit. Nëse në politikë quhet probleme dhe hallet e qytetarëve. Nëse ata nuk vinë me na tregu, ne mund të shkojmë po komuna Prizreni është komuna e dytë në nivel të Kosovës, cila ka 74 fshatra. Është e pamundur një njeri ta din për secilin fshat, për secilin lokacion se çfarë i mungon. Për atë janë edhe debatet me qytetarët, qoftë për buxhetin, qoftë për rishikimin buxhetor, qoftë për planifikimin e vitit të ardhshëm 2016, që do të mbahen në fund vitit, sepse unë në vitin e kaluar në gjitha debatet kam qenë prezant. Dhe po e marr një shembull. Në gjonaj të Hasit është kërku ndërtimi i zyrës së gjendjes civile dhe unë në planifikim buxhetor e kam parapo të ndërtohet. Njëkohësisht kanë kërkuar ndërtimin e zyrës gjendjes civile edhe në Lubizhë të qytetit. Njëkohësisht që e kanë të paraqitur dhe si vetë do ndërtohet. Ktu është qëllimi. Bashkëpunimi ndër komunal dhe ndër qytetar është mënyra më e mirë për t'i arritur ata që ne synojmë dhe ata që nesër të jenë më të kënaqur me punën e institucioneve të komunës Prizrenit. Se po mos kishin kërkuar, unë ndoshta njënin do ta kisha gjetur, po nuk do thotë që të dyjet. Apo ndoshta çështja e lapidarëve e forma ndryshme ose ndërtimi kanalizim, rrugë, usjellëse e gjëra të tjera, nuk mund ta dish saktësisht pa pas një input nga qytetarët të dish se ku është deri ku kemi mbërri, në cilën fazë duhet të përfundohet dhe cilat janë mënyra më e shpejtë dhe më e mirë për të përfunduar. Normal kuptohet që të paktën një pjesë e kërkesave të qytetarëve të plotësohen pasi që vota e qytetarëve është ajo që ju jeni sot. Unë në këtë pozitë që ju jeni, janë votat e qytetarëve. Unë them drejtën, dua që secila kërkesë e qytetarëve të komunës Prizren të realizohet. Jo njëra ndër to, por unë jam ai që kërkoj secila kërkesë e qytetarit të komunës Prizren në mënyrë që e mira të kthehet më të mirë. Natyrisht, sepse unë e thash në fillim të emisionit që ne në një farë mënyre apo jemi shërbëtor të qytetarëve, sepse nga taksa paguese të tyre ne paguhemi për ta dhe ne nuk jemi aty për t'ju dëmtuar qytetarët, por jemi për t'ju shërbyer dhe për t'ju krijuar një jetë sa më të mirë të mundshme. Shpeshherë ndërlidhet edhe çështja e punësimit. Ta kemi një send të qartë në demokraci, në ekonominë e tregut, në format institucionet nuk krijojnë vendet punës. Institucionet qoftë qeveria lokale, qoftë qeveria qendrore, krijojnë infrastrukturë ligjore, infrastrukturë të rrugës, kanalizimit, të rrymës dhe qytetari është ai që e bën plan biznesin dhe mënyrën se si do të punësoj apo të arrit kapacitetin e zhvillimit të komunës. Për mendimin tim, po të kisha mundësi si drejtor administrator të gjithë të rritë dhe të reja të cilat kanë përfundu fakultetin dhe të kisha marrë në punë. Por fatkesisht që komuna në bashkëpunim me ministrinë e ka një limit caktuar të cilët ti nuk mund të kalosh, sepse për çdo konkurs që hapet në komunë, ti duhesh ta kesh kodin për atë vend pune dhe duhet ta marrësh pëlqimin nga ministria administrative dhe pushtetet lokale, sepse mënyra për ta shtyrë listë pagave nuk ka formë tjetër. Dhe këtu është problemi. Por, çdo përgjegjësi që më ngarkon si drejtori administratës, dhe kolegëve të tjerë, unë jam i gatshëm për secilin qytetar t'ia tregoj mundësitë e mia. Natyrisht që gjatë ecjes ka pak knarësi, gjatë ecjes ka dhe lavdata, por duhet ta kemi mision të qartë. Shikojmë nga kemi, ku kemi qenë, ku jemi dhe nga të shkojmë. Sepse
ne dim që problemi kryesor në Kosovë është papunësia. Problem por, shumë i madh. Është mirë që edhe Ministria e Arsimit dhe Detyri i Arsimit në vitin e kaluar me kemi hapur një shkollë të kompetencës. Në komunë prezente dhe më besonin që kemi qenë, ka pas problem të regjistrojmë njerëz të cilët dëshirojnë të marrin një shkollë të zanateve. Sepse të na ushqyer një bindje, për shkakun kur kam qenë zanës e shkollës mesme, nona ime ka pas dëshirën të jem mjek. Dhe ka thonë ta çojnë mjekësi se djalin bëhet mjek. Po që fatkeqësisht unë nuk e kam gjetë veten aty dhe jam në një pjesë tjetër. Është mirë secili prind ta lën fëmijën e vet të zgjidh se ku e gjon veten ai më së miri dhe jo t'ia imponoj sepse rezultati i imponimit do të jetë dështimi. Zotri Baldidhaj, po e lëm pak anash politikën dhe punën. Sa keni kohë t'i kushtojni familjes tuaj dhe ta keni kohën e lirë? Ta drejtën mundohemi maksimalisht t'jem në punët e përgjithsisë dhe institucionit të cilin në ngarkon, dhe njëkohësisht shpeshherë mundohem t'jem në pranë familjes, po gjithmonë familja është ajo që ankohet më shumë ti, sepse ju nuk keni kohë për këtë punë, për këtë çështje, për gjithçka, po mundohem vazhdimisht t'jem pranë tyre, por pasin vikendeve. Asnjëherë ata po ti pyetësh sot nuk janë të kënaqur me mua. Dhe unë gjithmonë tash jem në mes të dy zjarëve. Qytetarët nuk janë të kënaqur me punën tonë, familja nuk është të kënaqur me ne dhe nga njëherë për shako, them, me shku nga njëherë, me shku pak ma herët prej punës në shpi, nona ime pyetë të të lirë, mësi përlamen a kanë, apo i rrenë, a kanë, se është për që di që unë shkoj një ditë ma herët në shpi dhe thujnë ka ndodhë dishka. Por besoni që nuk është letë, sidomos kur ti mungon familjes, më shumë të njerëzve të cilët kanë kontribuar për ty dhe me mbështetjen e tyre që unë i falenderoj publikisht gjithë ata të cilët kanë mbështet dhe jam aty ku jam sot me ndihmën e tyre dhe besoni që kanë herë ndihmë shumë keq kur ata më thonë ti nuk je për nuk je kërka, nuk na ke lënë anash. Është një pjesë e dhëmshme kur disa njerëz mbështeten ndoshta tonë jetë dhe sot jo për pse unë nuk du t'jem pra tërve, po obligimet dhe jeta është qash e shpejt, sa besoni që kanë jarë thu kur shkoj edhe dita. Po unë i falenderoj për mbështetje dhe besoj që do t'kenë mirë kuptim, sepse do t'jem me i mirë kur ata do t'kenë mirë kuptim dhe e tyre, sepse nëse nuk më mirë kuptojmë, prap do t'jem unë nuk mund të ndryshoj qasjen e rrjedhës punës tani, dhe prap do t'jem i njëjë. Dhe po të mbesi njët, ata është më mirë të mirë kuptojnë, sepse për ndryshe e kanë problem prapë më shojnë një me herën në shpi. Zotri Baldidhaj, përveç punës që e keni, pëlqeni ndo një aktivitet sportiv? Po, nga një herë, kur kemë këtë lirë, luj futbol, shikoj futbol, për sporteve më shumë të e preferoj futbolin, dhe nga një herë në shetitje me shok, kolegë, bashkëpunëtor, dalim edhe në bjesh, e ojri në pasër bjeshkën e du, sepse është natyrë e mirë dhe mundohem aqë sa ko të premton koha të jemi edhe pranë mezhve, edhe pranë shokve, edhe pranë familjes, edhe pranë gjitha, por shpesh herë kem qef, unë personalisht nga njerë kam dëshirë të jem edhe vetën, sepse relaksona prej angazhime për qështetet tjera, që është problem me të kuptu dikur të thotë, ose kjo konë ka të shmendë, që dëshën të rinë vetën, apo shka kërë qështeti, po vërtet njerë i për nga kërësa... Ka njerë ka nevojë. Gjithave, unë thëmë ka njerë njerë njovë, bilit pak të një 3-4 vërë t'i është vetën, sepse relaksuar, por besoj që ja dalim me gjitha format nga kërësa në njërat mosme, ti jem pranë se cilin nga pak, sepse egziston një thënjër, por politikanë është më mirë të jetë në mesin e popullit, se të jetë i largë popullit. Unë e preferë këtë parën, sepse pak këtë parë nuk do t'isha këtu që janë. Po, një 3 orë dhe dytën e preferoni, apo? Po, natyrisht një 3 orë dhe dytën, edhe në familje nga njëherë ki nevoj t'jesh i qetë edhe vetën, se lërëmë në problemet dhe hollët e qytetarët, të cilat nuk janë të pak, fatkesisht që nuk janë të unë dhe dëshëreja të mos t'kishtim asë një problem, por realiteti është kjo. Zotëri Baldidhaj, cilat janë planet tuaja për të ardhmen? Unë planet për të ardhmen nuk duhet t'i lojnë në emisionet tjera të surprizës. Besoj që do t'a dëshmojmë qytetarë, do t'a thojnë verzionin cilët punës tonë,
si institucione dhe si komunë, dhe mënyra më e mirë është që ata t'japin vlerësim dhe ne mos t'japim vlerësime për punën tonë, sepse ata janë të cilët do t'na vlerësojnë. Se tash unë kam qenë asistent dhe tani rolin asistentë në kanë qytetarët dhe ata do t'a notojnë punën tonë. Zotëri Baldidaj, ne ju falenderojmë shumë që keni gjetur kohë dhe ju vini përgjigjur ftesës sonë. Ishte kënaqësi dhe faleminderit shumë për juve dhe ju përgëzoj për këtë emision të qelluar. Faleminderit shumë. Të dashur miq, ne këtu po e përfundojmë edhe bisedën me të ftuarin për sonte, zotrin Ilir Baldidaj. Ne sigurisht që do të takohemi sërish të shtunën e ardhshme në të njëjtin kohë. Deri atëherë, miropafshim.